2025 është viti yt. 8 është numri i fatit. Kjo është energji për ty. S'ka që të nal është moto jote. Loja Go Plus, lajmi i këtij viti. Fito me Go Plus njërën nga 16 veturat elektrike Avatar 12, 8 në Kosovë dhe 8 në Shqipëri. Bëhu pjesë e shortit duke mbledhur dhe regjistruar 100 kode që gjenden në kapak në lojagoplus.com. Sa më shumë kode, aq më shumë shanse. Go Plus, s'ka që të nal.